Përsëri jemi së bashku për një iftar për shumë persona apo një iftar me mysafir, ku kam përgatitur fli në furrën elektrike, shumë e shijshme dhe e thjeshtë për përgatitje. Kam përgatit sarme në një mënyrë pak më ndryshe se zakonisht, supë të shijshme me një shije unike, gjoksa pule të fërguara me thërrmija buke dhe parmezan, pleskavica, receta origjinale, gullash i shijshëm dhe i thjeshtë për përgatitje, patate të pjekura në furrë, patate të gatshme, Tortë të shijshme me biskota, pitalkat e Prizrenit, salcë me një shije shumë të mirë dhe sallatë sezonale. Besoj se kanë me ju pëlqy recetat kur ta shifni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen e kësaj torte shumë të shijshme, e lehtë për konsumim dhe e thjeshtë për përgatitje, nuk ju nevojitet shumë kohë për përgatitjen e saj. Marrim një tenxhere të llojit që nuk ngjet dhe në të shtojmë një litër me qumësht. Pra jena duke përgatitur kremin. Tash ja shtoj një gotë 200 ml me sheqer. Dy të verdhat e vezë. Katër lugë gjelle me miell. Katër lugë gjelle me nisheste. Një vanillë sheqeri për aromë. Dhe një lugë gjelle me kakao. Marrim në një kullojse dhe hedhim kakaon që ta keni më lehtë, mos ngelet toptha. Dhe kështu në kullojse e bëjmë që të kalojë kështu në pjesa të vogla. Mos ngelet toptha toptha nëpër masë. Pra për këtë iftar është kjo ëmbëlsirë vërtet ja vlen me provu, tash masën vetëm se e përzij mirë e mirë që mos ngele toptha, kështu mundohem që ta fitoj një masë homogjene para se ta vendosi në zjarr. Pasi kam përzier mirë e mirë masën, tenxheren e vendosi në zjarr, dhezi zjarrin dhe në temperaturë mesatare e zij masën gjersa ajo të fillojë të vlojë, duke e përzier kështu vazhdimisht. Njëkohësisht ajo do të trashet gjatë kohës së vlimit. Vetëm përzierja duhet bëhet kështu vazhdimisht patjetër. Masa ka fillu që të vloj, është trashur, mjaftueshëm dhe është gati të largohet nga zjarri. Kremin e kam largu nga zjarri, tash e kaloj kështu në një enë më të madhe që të ftohet. Mund ta lëjmë dhe në tenxhere, mirëpo në një enë e kemi më lehtë, sepse më pas masën duhet ta rrahim me mikser. Pasi e kam kalu tek ena e madhe kremin, atëherë ja vendosi sipër një foli najloni, mirëpo nuk e mbylli mirë nga gjitha anët, janë kështu hapësi që të kaloje ajri që mos të bëhet shumë e lëngshme më pas dhe e lojmë kështu që të ftohet më së paku për 40 minuta. Kam përzi kremin mirë e mirë, duket kështu. Tash morim biskota, biskota kështu nga kakao na duhen 400 gram për këtë torte. Në një enë shtojna një gotë 200 ml me Nescafe. E kam përgatit dhe e kam ftohur. Tash filloj që biskotat t'i kaloj kështu t'i zbuti tek Nescafja dhe direkt i vendosi në tepsi. Unë kam marrë kështu një formë drejtkëndëshe një tepsi, është më e përshtatshme kur ta përgatisim këtë torte. Qoftë se keni një kallëp drejtkëndësh dhe me kallëp mund ta përgatitni, mirëpo kësaj radhe unë kam vendosur që në këtë tepsi ta bëj përgatitjen. Në këtë mënyrë bëjmë një rend me biskota, duke i zbutur tek neskafja. Kam shtru rendin e parë tek tepsia me biskota, gjithsej 12 biskota m'u kanë dash për rendin e parë. Tash filloj që të kaloj kështu nga kremi. 2-3 lugë është mjaftueshëm e përhapim. Mundohem gjithë biskotat t'i mbuloj me krem. Kam përhap dhe kremin. Tash filloj që të bëj radhitjen e rendit të dytë me biskota. Këtë mënyrë vazhdojna tutje me gjithë biskotat, një rend biskota, një rend krem, gjersa të përfundojnë biskotat dhe kremi. Tash tepsia është e atillë që vjen duke bërë më e gjerë, atëherë për rendet tjera do na nevojiten më shumë se 3 biskota, Mirëpo unë në fillim do i rendis kështu nga 3 dhe më pas do bëj coptimin e biskotave tjera që t'i vendosi nga vendet e zbrazta. Kam renditur gjithë biskotat dhe kam shtru kremin në secilin rend, gjithsej kam fitu 4 renda me biskota, tash e shtoj kremin e ngelur. Ka ngelur pak më shumë se 3 lugë, kështu lugë të mëdhaja. Mundohem ta kaloj të tërën. Dhe përhapi mirë e mirë në gjithë sipërfaqe. Pasi kam hedhur shtresën e fundit të kremit, marr një tenxhere të llojit që nuk nxeh, Në të shtoj 200 gram çokollatë për gatim apo çokollatë qumështi, varet se si doni, çokollata me kualitet të lartë do të bëjë më të mirë tortën dhe ja shtojna 200 ml me ajë të ëmbël apo hopla. Dhe masën e vendosim në zjarr në temperaturë të ulët e shkrijmë që të bëhet bashkë ajka dhe çokollata. Kam largu nga zjarri çokolladën dhe ajkën, i kam përzier vazhdimisht, është shkrirë plotësisht dhe masën tash ja kaloj tortës sipër. Mundohem që ta përhapi në përgjithësi sipërfaqen e tortës. Kam përhapur dhe shtresën e fundit me ajkë dhe çokollatë, tash tortën do e lë në ambient dhome që të ftohet për një orë, më pas do e vendosi në frigorifer që të ftohet për 4-5 orë dhe më pas do jetë gati për konsumim. Për këtë iftar kam zgjedhë që të përgatis pleskavica me mish viçi, marr kështu një enë të madhe dhe në të shtoj 1 kg me mish viçi të bluar. Mish me kualitet cilësor mund të gjeni tek mishtorja Shaqo në rrethinën e Kumanovës. Ja shtojna një vezë të plotë. Shtojna melmezat. Pak hudhër të bluar, gjysë luge të mesme, një lugë gjelle me viget, një lugë gjelle me biber të kuq, një lugë të mesme jo të mbushur plot me soda bikarbona dhe biber të zi. Shtojna dy qepë të bëra në blender, dy qepë mesatare. Tash ja shtojna gjysëm paketimi me fantë për qofte apo pleskavica siç është. Dhe i shtojna bukë bajate. Këtu kam marrë bukë bajate, cilën e kam zbutur me qumsht. Nuk do i shtoj shumë, kështu dikun një copë e bukës është. Dhe fillojmë që ta punojmë brumin mirë e mirë. Sa më shumë që të punohet brumi, aq më të mira do dalin pleskavicat. Kështu me anë të dorës e ndeshim brumin e pleskavicave mirë. Punojmë dikun rreth 10 minuta. Pasi kam punuar brumin mirë e mirë, tash marr një foli najloni dhe ja vendos enës, kështu. Dhe e lo brumin të qëndrojë në frigorifer për gjithë natën. Në këtë mënyrë do dalin më të mira pleskavicat, do lidhet brumi më shumë, më të mira do dalin. Brumi i pleskavicave ka pushu për gjithë natën, ja largoj folinë e najlonit. Këtu në enë kam hedh pak vaj për t'i bërë duar që t'ja japin formën pleskavicave dhe na duhen letra për pjekje të prera kështu në formë katrore. Marrim kështu për secilën pleskavicë na duhet një copë letre kështu katrore, i bëjmë duart me vaj dhe fillojmë që t'ja japim formën pleskavicave. Në fillim formojmë një top, kështu, një masi sa mandarinës. Mund të bëni në masi të ndryshme dhe vetëm se ja japim kështu në fillim formën e lëmuar topit, Sa më të lëmuar që t'ja japim, aq më të mira do dalin pleskavicat. Forma do ju del më e mirë. Besoj se shumë shumë mirë. Dhe e vendosi në letër. Sipër pleskavicës, vendosi përsëri një letër kështu prerë katrore. Pak me duar, bëj rrafshimin, tash marr një shkop për gatim dhe munduhem që t'ja jap formën pleskavicës. Kështu, munduhem t'ja jap formën rrethore dhe në këtë mënyrë i jepet trashësia e njëjtë nga gjithë anët. E largoj tash letrën. Përsëri me duar munduhem t'ja jap formën më të rrumbullakët. Dhe një herë pak, do e vendosi letrën, pak qoshët, të shtipi, me anë shkopit. Ja largoj letrën, ja si duket pleskavica. Në këtë mënyrë vazhdojna tutje me gjithë brumin. Gjithë brumit ja kam dhënë formën e pleskavicave, gjithsej nga ajo masë kam fitu 12 copë, tash marr një tigan të grillit dhe hedhi pak vaj, jo shumë vaj, sepse kur të fërgohen pleskavicat nuk dojnë që të fërgohen në vaj të bollshëm, mirëpo vetëm duhet që të lihet tigani, me anë të një brushe e lijmë tiganin mirë e mirë nga gjithë anët, ndezim zjarrin dhe në temperaturë mesatare E nxehim mirë e mirë vajin. Vaji ka fillu që të nxehet, atëherë ulim temperaturën dhe mes të ultës dhe të mesmës bëjmë fërgimin e pleskavicave. Në atë temperaturë, asesi s'guxon në temperaturë të lartë apo të mesme, tash i morim kështu me anë të këtyre letrave dhe i hedhim në tigan, shumë lehtë e kena të veprojna në këtë mënyrë. Ja largojmë letrën. Dhe pleskavicat i fërgojmë mirë nga njëra anë, dikun për 6-7 minuta ose më shumë qoftë se nevojitet, më pas i kthejmë nga ana tjetër. Kam fërguar mirë nga njëra anë, tash e kthej nga ana tjetër dhe nga ana tjetër munduhem që ta fërgoj mirë e mirë kështu në këtë mënyrë. Vërtet ka një aromë shumë shumë të mirë. Gjithçka e përgatitur në shtëpi është shumë më e mirë se ato të blera të gatshme. E dini se çfarë i keni hedhur në mbrendësi gjatë përgatitjes. Kështu munduhem që ta fërgoj dhe nga ana tjetër. Nga të dy anët e kam fërguar pleskavicën mirë e mirë, tash e largoj nga tigani. Kaloj në një pjatë ku kam zhvendos peceta kuzhine njëpërdorimshe. Në këtë mënyrë ju largohet vaji. Tash në mënyrën e njëjtë vazhdojmë tutje me fërgimin e gjithë pleskavicave, duke i kalu kështu në tigan, me anë të letrës, e largojmë letrën, dhe i fërgojmë nga të dy anët në mënyrën e njëjtë, nga 5-6 minuta. Menynë kryesore për këtë iftar do ta shoqëroj me sarma me lakër turshi. Fillojmë me përgatitjen. Marrim një tigan dhe në të shtojmë 100 gram me gjalpë. Gjalpi është shkrirë plotësisht, tash ja shtojna dy qepë të bëra në blender, dy qepë mesatare. Qepët ja japin një shije shumë të mirë sarmave. Tash i fërgojna qepët mirë e mirë derisa të zbuten ato plotësisht. Duhet të bëhet përzierja vazhdimisht gjatë fërgimit. Kam fërguar qepët derisa janë zbutur mirë e mirë, tash ja shtojna orizin, oriz gjithsej do shtoj 250 gram, cilin e kam pastru, e kam la mirë dhe e kam lanë që të kullohet për 2-3 orë. E shtoj kështu. Dhe përsëri masën e përzij kështu mirë e mirë. Dhe orizin dhe qepën i fërgojna për 3-4 minuta. Mjaftueshëm kam fërgu orizin dhe qepën, tash i largoj nga zjarri. Pasi kam largu masën nga zjarri, tash ja shtoj mishin, mish do i shtoj 400 gram me mish të bluar. Unë gjatë gjithë muajit të Ramazanit kam përdor mish nga mishtorja Shtaqo, sepse mishi është aty me kualitet të lartë. Tash ja shtojna gjysë tube me magdanos, cilën e kam coptu. Shtojna një vezë, një lugë gjelle me biber të kuq dhe një lugë gjelle me vegetë. Dhe tash masën e përzina mirë e mirë. Sa më shumë që të përzihet masa, aq më të mira do dalin sarmat. Pasi kam përzier harxhin apo mbushjen mirë e mirë, është bërë një masë e trashë që shumë lehtë ja japim formën sarmave. Tash marrim lakrën turshi, unë këtu kam lakër turshi, fletat lakrës, të cilat i kam përgatitur vetë. Gjithë motrat që më shikojnë vazhdimisht e kanë parë këtë recetë. Tash marrim dhe ja largojmë këtë pjesën e fortë të koçanës. Kështu. Nga një fletë e madhe e lakrës bëjmë dy sarma. Kjo është gjysma dhe nga kjo gjysma formojmë një sarme. Marrim mbushjen dhe mbushjen kështu me anë të duarve ja japim formën e zgjatur dhe të hollë në formë të një cigare. Duhet edhe pak ta bëjmë të zgjatur. Tash bëjmë rrokullisjen, anësorët pak kështu i lakojmë dhe fillojmë që të bëjmë rrokullisjen në formë të një rolle. Përsëri sarmën e formuar e bëjmë në formë rolle. Ja në këtë mënyrë. Gatitja e këtyre sarmave është pak më ndryshe se sarmët e zakonshme që bëhen në forma të zgjata. Këtë mënyrë gjithë harxhit ja japim formën tek fletat e lakrës, duke marrë kështu harxh, duke i dhënë formën e zgjatur. Vërtet bëhen shumë të shijshme këto sarme, ja vlen mi provu. E sidomos tash në Ramazan keni mysafir, një recetë e shpejtë e shijshme. Ma të hollë mundohem ta bëj mbushjen. Pasi gjithë sarmave ju kam dhënë formën, i kam vendosur kështu në një tepsi, tepsia është me dimensione 30, është e përshtatshme për këto masa. Tash marrim dhe ja përgatisim salcën që do t'ju hedhim sarmave. Këtu kam 500 ml me ujë valë të nxehtë, ja shtoj 2 lugë gjelle me pasta domatesh. Do ja jep një shije më të mirë pasta e domatës, tash vetëm se masën e përzi mirë e mirë, kështu që të përhapet nëpër ujë pasta. Tash marrim dhe salcën ja hedhim sarmave, mundohem që t'i mbuloj mirë e mirë gjithë sipërfaqen. Besoj se është mjaftueshëm. Dhe tash sarmat janë gati për pjekje, mirëpo tepsinë do e mbuloj kështu me një letër për pjekje, cilën e kam lagur me ujë, e kam prerë kështu në formë rrethore, në formë të tepsisë, Kam harru që të cek se sarmat duhet që të vendosen më të ngjeshura në tepsi njëra me tjetrën, sepse kur të pjeken mund t'ju ndryshojë forma, kështu kur t'janë të ngjeshura do ju rri forma ashtu siç është, dhe sarmës tash do i fus në furrë nxehtë 220 gradë dhe do i pjeki rreth 50 minuta. Fillojmë me përgatitjen, në fillim marrim një tenxhere të llojit që nuk ngjet. Unë këtu kam 1 kg me mish, cilën e kam coptu kështu në katrore mesatare jo shumë të vogla, e kam coptu më herët për arsye kohe. Përgatitja e këtij gullashit nuk ju merr shumë kohë, shumë shpejt mund ta përgatitni. Gjithashtu unë jam duke përgatitur me qepë të konservuara, Gjithë motrat që më shikojnë vazhdimisht e kanë pa recetën se kur kam përgatit qepët e konservuara që t'i ruaj gjatë gjithë dimrit dhe të përgadis pite, gullash, unë i kam këtu në një kavanoz 720 ml, këtu ka pas dikun 1 kg me qepë, do me thënë qoftë se përdoni 1 kg me mish, ju mund të përdorni 1 kg me qepë, mirëpo unë i kam të konservuara do e kem shumë më shpejt të bëj përgatitjen. Masat e këtij gullashit janë për 6 persona. Në tenxhere shtojmë 100 gram me gjalpë dhe ja shtojmë dikun rreth 50 ml me vaj. Besoj se është mjaftueshëm. Ndezi zjarrin në temperaturë mesatare e shkrij gjalpin, kështu që të bëhet i lëngshëm. Gjalpi është shkrirë plotësisht, tash e shtojna mishin e coptuar në copsa të vogla. Dhe mishin do e fërgoj kështu tek gjalpi në temperaturë mesatare derisa t'i largohet ngjyra e kuqe. E përzijmë kështu, vazhdimisht. Mishin e kam fërgu mjaftueshëm, e kam fërgu dikun rreth 10 minuta, e vëreni dhe vetë ju ka larguar ngjyra e kuqe. Tash ja shtojmë qepët. Siç e ceka dhe më parë, unë i kam të konservuara. Kurse ju i keni kështu qepë të njoma, të pakonservuara, atëherë i merrni dhe i coptoni në copsa dhe ja shtoni mishin. Tash e përzijmë. Mirë e mirë. Besoj se mjaftueshëm kam bërë përzierjen. Tash ja shtoj një lugë gjelle me biber të kuq, një lugë gjelle me vegetë apo erëza të përzime, një lugë të mesme me biber të zi dhe gjysëm luge të mesme me hudhër të bluar, dy-tre fleta dafine. Dhe e përzij një herë, më pas dhe shtoj fletat e dafinës. Besoj se është mjaftueshëm. Ja shtojmë fletat e dafinës. Dhe masën do e zijmë kështu për 25 minuta duke e përzier herë pas here. Pas 20 minuta zierje, Marrim dhe i hedhim një lugë të vogël, shtu lugë të gotave çajit me pluhur për pjekje, e mbushim plot dhe masën e përzijmë kështu dhe e zijmë për 10 minuta tjera në të njëjtën temperaturë. Pluhuri për pjekje ndihmon që qepët të treten më shpejt. Në qoftë se përdorni edhe qepë të freskëta edhe në këtë rast siç i kam unë, ndihmon që të treten, të bëhen pothuaj sikurse të bluara. Pas 10 minuta zirje, gullashit ja shtojmë 1 litër e 200 ml me ujë. Besoj se është mjaftueshëm. E përzijmë. Shumë mirë e mirë. Dhe tenxheres ja vendosim kapakun dhe gullashin do e zijmë për një orë pasi është mish viçi, po të jetë mish lope do e zijmë dhe më gjatë dhe do i shtojmë përsëri ujë në qoftë se ka nevojë. Gullashi është zier mjaftueshëm, tash e marrim një pluhur për gullash apo ndryshe siç njihet pan, besoj se ka kudo në Evropë pasi është paketim i Sllovenisë, është paketimi 65 gramësh. E marrim dhe e hedhim në një enë më të madhe apo në një tenxhere të vogël dhe ja shtojmë 200 mililitra me ujë dhe e përzijmë vetëm se masën mirë kështu dhe e shtojmë te gullashi që të bëhet trashja e lëngut dhe të jep një shije shumë të mirë. Besoj se është mirë. E përzijmë tash masën dhe në të njëjtën temperaturë do e zijmë gullashin për 10 minuta tjera. Filloj me përgatitjen. Në një enë të madhe shtojmë 250 ml me ujë të vakët, një lugë e gjysmë të gjellës me maja buke, unë jam duke përdor pluhur, në qoftë se përdorni të freskët do ja hedhni një katrore dhe një lugë gjelle me sheqer. Sheqeri ndihmon që të aktivizohet mirë maja e bukës. Tash masën e përzij mirë, kështu, rreth një minutë, tash ja shtoj 50 ml me vaj. Përsëri e përzij masën, vetëm pak, jo shumë gjatë. Dhe ja shtoj miellin, duhet që ta formojmë një brumë të ngjitur, të butë, do na duhen dikun rreth 450 gram me miell. Dhe ja shtojmë një lugë e gjysmë të mesme me kripë dhe brumin direkt kështu e punojmë me dorë. Punuar brumin, kam fitu kështu një brum të butë të ngjitur, pak më i trashë se brumi i petullave. Kam mbulu enën me një foli najloni dhe tash brumin e lo në ambient dhome që brumi të pushojë për një orë e gjysmë. Brumi i pitalkave është dyfishu, ja largojmë kështu folinë. Dhe e kalojmë tavolinë pune, hedhim miell në tavolinë. E kalojmë brumin, është bërë një brum shumë i mirë, pasi ka pushu mjaftueshëm. Tash brumin e punojna pak, kështu. Duhet të jetë brumi i butë, jo shumë i fort i pitalkave. Kështu do e ngjeshim tek milli dhe do forcohet pak nga milli dhe brumin e ndajmë në katër pjesë të barabarta. Secilës pjesë mundohem që t'ja jap formën e një kulaçi, kështu duke rrokullis tek milli. Pasi kulaçëve ju kam dhënë formën, i kam vendosur në tepsinë, tepsinë kam vendosur letër për pjekje dhe pak kështu do i hapi me duar. Vetëm pak, jo shumë. Dhe i mbuloj me një pecetë kuzhine, i lo që të pushoj për 25 minuta. Këtu në te kjo ena e madhe do shtoj thërmija buke dhe ja shtoj pak parmezan. Kështu të blerë të gatshme, të bluar. Dhe vetëm se e përzi mirë e mirë që parmezani përhapet nëpër gjithë thërmijat e bukës. Tek ena tjetër, formoj marinatën, shtoj një vezë, ja shtoj një lugë uthull të bardhë 9%, dy lugë gjelle me vaj, Dhe ja shtoj melmezat, një lugë gjelle me vegel, pak biber të kuq, gjysëm luge gjellës me origano apo kopër, varet se çka ju qëllon në shtëpi, pak hudhër të bluar dhe biber të zi. I hedhi kështu dhe e përzi masën mirë e mirë. Pasi marinada është gati, thërmijat e bukës me prezllën janë gati, atëherë marrim një tigan të llojit që nuk ngjet dhe në të shtojmë 200 ml me vaj. Vaj mund të shtoni dhe më pas, në qoftë se ju nevojitet. Gjithashtu dhe marinadë dhe thërmija buke do hedhni më shumë, qoftë se përgatitni për më shumë persona. Tash ndezi zjarrin dhe në temperaturë mesatare e nxehi vajin mirë. Vaji ka fillu që të nxehet, atëherë marr miell dhe secilës filetë të pulës i hedhi miell kështu nga të dy anët. Pasi i kam hedh miell, marr dhe e kaloj tek melmezat. Nga të dy anët, bëjmë me melmeza dhe e kalojmë tek thërmijat e bukës. Temperaturën e tiganit e uli pak, e la në temperaturë mes të ultës dhe të mesmës, dhe kështu me duar i hedhi thërmija buke nga ana tjetër, më e mirë do bëhet, më të mira do bëhen. Dhe direkt e kaloj kështu tek vaji. Në mënyrë të njëjtë veproj me të gjitha, kështu duke ju hedhur miell nga të dy anët, dioksid pulës, më pas në melmeza. Temperatura më mirë është të jetë mes të ultës dhe të mesmës, sepse më të mira do bëhen, nuk do digjen. Kështu në këtë mënyrë veproj tutje me gjitha. Hedhi thërmija. Me duar kështu në qoftë se i hedhi më të mira do bëhen. I skuqi mirë nga njëra anë dikun për 5-6 minuta dhe më pas i kthejmë nga ana tjetër. Gjoksi i pulës është skuqur nga njëra anë, tash e kthejmë nga ana tjetër. Dhe nga ana tjetër e skuqim në këtë mënyrë, ka një aromë shumë shumë të mirë, parmezani i jep shije shumë të mirë, gjoksit pulës, kështu kur të fërgohet. Është skuqur mirë dhe nga ana tjetër gjoksi i pulës, tash e largojmë nga tigani, kalojmë kështu një pjatë, kam vendosë pecetë kuzhine një përdorimshe, t'ja thithë vajin. Ka dalë shumë shumë mirë. Tash në mënyrën e njëjtë fërgojmë dhe gjoksa tjera të pulës. Në fillim mirë, mënyra e njëjtë vazhdon tutje. Duke i kaluar nëpër melmeza. Për këtë iftar do përgadis dhe fli në furrën elektrike. Filloj me përgaditje në një enë të madhe, shtojna dy vezë. Tek vezët shtoj një lugë gjelle me kripë. 400 ml me qumsht. Dhe 200 ml me ujë të gazuar. Masën me një tel e rrahi mirë, kështu. Kam rrahur mirë masën, tash ja shtoj millin, mill dikun do na duhen rreth 400 gramve. Mirëpo shtojmë një pjesë e përzijmë dhe në këtë mënyrë e kontrollojmë trashësinë. Duhet na del pak më i hollë se qulli i flisë që e përgatisim jashtë, domethënë që pjekim me saç, në këtë mënyrë ja përgatisim brumin krepave. Pasi kjo është në furrën elektrike, në këtë mënyrë përgatiten, në fillim i përgatisim krepat, më pas bëjmë palosjen. E përzijmë, Që mos ngelet topa shumë e rëndësishme. Kam përzier mirë e mirë masën, jam mundu që milli mos ngelet topa, besoj se trashësia është mjaftueshëm, tash do e vëreni trashësinë kur ta kaloj në tigan. Tash fillojmë me fërgimin e krepave apo pallaçinkave. Marrim një tigan apo stafat për pallaçinka apo një tigan në të cilin më parë kur keni fërgu nuk keni përdorë asnjëherë lugë hekuri, por vetëm se fërgimin e keni bërë me lugë druri dhe e marrim kështu me anë të një brushe dhe shumë pak e lyjmë tiganin me vaj. Nuk guxon që të lyhet shumë tigani me vaj, vetëm se pak. Dhezim zjarrin dhe në temperaturë mesatare nxehim mirë tiganin. Tigani është nxehur mirë, atëherë kalojmë brumin, mbushim kështu një garushte mesatare, mirëpo nuk e mbushim plot dhe e kalojmë brumin. Siç e vëreni, brumi nuk është i trashëm, është i hollë, në këtë mënyrë do del flia shumë e mirë, Tash e fërgojmë nga njëra anë dhe më pas e kthejmë nga ana tjetër. E fërgojmë rreth 2 minutave nga kjo anë. Është fërguar nga njëra anë, tash e kthejna nga ana tjetër, kështu me një shpakull. Dhe nga ana tjetër mundohem që ta fërgoj kështu rreth 2 minutave. Kam fërguar dhe nga ana tjetër, tash e kaloj kështu në një pjatë. Është fërgu shumë shumë mirë, ka dalë e hollë mjaftueshëm. Tash përsëri e lyj tiganin kështu me vaj. Vetëm se shumë pak dhe kështu në këtë mënyrë vazhdojmë tutje me gjithë krepat. E përhapi mirë e mirë. Dhe e fërgoj nga të dy anët. Vazhdojmë tutje në mënyrën e njëjtë. Pasi kam përzier masën mirë e mirë, atëherë marr një tepsi formë rrethore në masin e krepave. Në masin e tiganit kam pas tiganat kam pas tiganin me numër 26 dhe andaj tepsia është me numër 26 dhe në të kam vendosur një letër për pjekje dhe filloj që të bëj renditjen e krepave kështu mbi letrën për pjekje. Patjetër duhet t'i vendosim letër për pjekje sepse përndryshe nuk mund të largohen. Tash në çdo rend hedhim kështu nga masa e përgatitur për lyerje. Mundohem që ta përhapi mirë e mirë në gjithë sipërfaqen e krepave. Një rend krep, një Dhe kështu në këtë mënyrë vazhdojmë tutje duke i renditur krepat dhe duke i lyer me masën e përgatitur. Vërtet është një fli shumë shumë e shijshme, ja vlen me provu. Gjithë masën e ngelur, ja hedhi sipër, e përhapi kështu mirë e mirë. Ka ngel pak më shumë se në për rende tjera, mirëpo nuk ka problem. E bën më të butë shtresën e fundit. Dhe flia është gati për pjekje, kam nxe furrën në 200 gradë dhe në atë temperaturë do e pjekin për 25 rreth 30 minuta. Gjithashtu për këtë iftar do përgatis patate në formë të upthash, patate të gatshme, kështu në paketimet, unë kam hedhë dy paketime, sipër i hedhi vetëm se pak vaj, nuk ka nevojë që t'i hedhim krip apo diçka tjetër, dhe i pjekim temperaturë 120 gradë gjeri sa ta marrin një ngjyrë të kuqërremtë. Përgatisim supën, unë jam duke përgatit me përmasa më të mëdhaja, andaj jam duke i shtu dy lugë gjelle me margarin, marr një tenxhere kështu më të madhe, dhe i zi zjarrin dhe në temperaturë mesatare shkrin margarinin plotësisht. Shkrirë gjalpin plotësisht, tash ja shtoj dy karrota të bëra në rende, kështu të coptuara shumë imët, Dhe ja shtoj një lugë e gjysmë gjellës me miell dhe masën e përzim kështu rreth një minuti. Temperatura është mesatare. Kam përzi masën për një minut. Tash shtojna dikun gjysëm gote çajit me makarona të vogla cilat janë enkas për supa. Përsëri e përzim dhe për një minut tjetër. Kam përzier mirë e mirë masën, tash ja shtojna një lugë t'mesme biber të kuq dhe ulim temperaturën në minimale dhe e fërgojmë vetëm se për disa sekonda, shumë shkurt, dhe ja shtojmë tash ujin, ulim temperaturën sepse nga cilësia e madhe do të ketë për t'ja hedhim ujin presion të madh dhe do dale masa nga ena, shtojna një litër me lëng mishi viçit, gjithashtu do ja shtoj dhe 500 ml me ujë. Dhe rris temperaturën në të mesme dhe e lon kështu që masa të vloj. Masa ka fillu që të vloj, tash ja shtojna dy paketime me supë, një nga kjo e lopës dhe një nga supë gjeli. Do bëhet një kombinim i shijeve, shtojmë kështu. Figet nuk ka nevojë që t'i hedhim pasi supat e gatshme kanë mjaftueshëm, e përzij masën mirë e mirë. Tenxheres ja vendosi kapakun dhe e lo kështu një vrimë, kaloj avulli dhe masën e zij në temperaturë mes t'ultës dhe të mesmes rreth 15 minuta. Përgatisim sosin, marrim një tenxhere dhe në të shtojmë 100 gram me kërpurdhra të marinuara, i kam kullu dhe ju shtoj vaj dikun rreth 40 ml dhe i zi zjarrin dhe në temperaturë mesatare i fërgoj kërpurdhrat dikun për 2-3 minuta. Kam fërgu mjaftueshëm, tash ja shtojna një lugë gjelle të mbushur plot me miell. Dhe e fërgojmë kështu masën duke e përzirë që mos digjet mielli, tash e ulim temperaturën dhe ja shtoj një gotë 200 ml me qumësht. E përzim pak masën. Dikun rreth gjysëm minuti. Dhe ja shtoj ajkën e kripur, gjithsej na duhen 400 ml me ajkë të kripur. Shtojmë një lugë të mesme me veget, Një lugë të mesme me origano, e përzi mirë e mirë masën, gjersa ajo të vloj. Dhe masa është gati që të largohet nga zjarri. Kjo është mënyra, motra të dashura, se si përgatis Unë iftar për shumë persona me ushqime të llojllojshme, me ushqime të shijshme, gjithë ju që i përgatisni në këtë mënyrë, ju bëfshi mirë, ju faleminderit që ndani kohë vazhdimisht për recetat e mia, jepni komente të bukura, mirëmbeçi nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.